Unë jam NIP Kosovë. Gjyshim nga nëna është nga Likovci i Drenicës. Gjyshja nga Peja. Jam rritur me tregime të dhimbshme të masakrave mbi familjen tonë, por kam edhe krenarin që i kam shpaguar sa do pak dramën e gjyshit tim, sepse kam qenë ministri i transporteve kur kam ndërtuar rrugën e kombit që lidhi Shqipërinë me Kosovën, rrugën të cilës ky i vuri traumë. Kështu i përgjigjet Lulzim Basha akuzave të bëra ditët e fundit nga maxhoranca, sipas së cilës ai ka qenë i përfshirë në hetimet që janë bërë ndaj UÇK-s në funksion të hartimit të raportit të Dik Martit. Në emisionin Real Story përballë gazetarit Sokol Balla, Basha sqaroi rolin që ai ka pasur si pjesë e UNMIK dhe deklaroi se kurrë nuk ka hetuar ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Task Forca e veçantë e Euleksit gjeti që s'ka asnjë fakt, asnjë provë, asnjë dëshmi për akuzat e raportit të Dik Martit. Sot as Dik Marti, as Carla Del Ponte nuk flasin më për shtëpinë e verdhë. Sot për shtëpinë e verdhë flasin vetëm dy faktorë. Ministria e Jashtme e Federatës Ruse dhe flet kryeministri i Shqipërisë. As Beogradi zyrtar nuk ka folur këto ditë për shtëpinë e verdhë. Kurrë nuk kam qenë asnjëherë pjesëtar i ndonjë procesi hetimi ndaj luftëtarëve apo ndaj UÇK-s. Puna ime në UNMIK ka konsistuar në 3 detyra. Në hetimin e krimeve të serbëve kam punuar për afro 1 vit si personi përgjegjës për 1 nga 5 zonat e kontrollit ushtarak në cilat ishte ndarë Kosova nën KFOR-in, në zonën amerikane në Gjilan, për të ngritur dhe mbikëqyrur funksionimin e drejtësisë kosovare, dhe detyra ime e fundit ka qenë përgatisja tranzicionin e pushtetit. Lideri i opozitës sqaroi edhe akuzat për fshirjen e provave që lidhen me masakrën e Krushës. Ju vetë jeni përfshirë në direkt apo indirekt në hetime për masakrën Krush të Madhe? Jo. Milaim Belanica pretendon që ju jeni afruar atij dhe i keni marrë këtë kaset me idenë që kjo më mirë të ruhet në procesin që mund të hapet në Hag se sa ta ruante ai vetë. Këtë person e njihni, keni kontaktuar ndonjëherë me këto? Jo, asnjëherë. Pra ky person thjesht gënjen? Jo. Tash t'ju them diçka. Çfarë interesi do kisha unë të fshihja diçka që po të futesh në Google e ke në Google, që është masakra e Krushës Madhe. Një herë tha isha te shtëpia Verdh, në fakt doli që nuk isha. Pastaj tha ka hetuar UÇK-n, UNMIK-u ka hetuar UÇK-n në Shqipëri, që është një gënjeshtër se UNMIK-u s'mund të hetonte asgjë jashtë territorit të Kosovës. Dhe tani thot që ka penguar hetimin e krimeve serbe. A bën sens kjo, Sokol? Përveç se një përpjekje të ulët për të hequr vëmendjen nga skandalet dhe nga dështimi i tij me pandeminë. Kriza e pandemisë që ka mbërthyer vendin sipas Lulzim Bashës ka dalë jashtë kontrollit. Kreu Demokrat tha se ka 6 muaj që ka ofruar një zgjidhje, por ende situata është e rëndë. Spitalet janë kolaps. Njerëzit dërgjin me orë nëpër ambulanca dhe pamjet janë transmetuar në media. Mjekët janë të mbingarkuar, të lodhur, të raskapitur. Infermierët kanë shkallën më të lartë të raskapitjes, kanë shkuar deri në një infermier për 10 shtretër dhe nuk po gjen dot infermier mjaftueshëm për të shërbyer. Shifrat e të infektuarve dhe të vdekurve të publikuara çdo ditë nga qeveria, sipas shefit të Selis Blu nuk janë të sakta. Ai thotë se qeveria Rama po fshet të vërtetën. Ne i fshehim shifrat. Dhe këtë nuk ta them, këtë ta thënë ekspertët ta kanë thënë. Nuk e fshehin dot njerëz, nuk kanë mbyllën dot gojën njerëz. Ti dhe unë dhe kolegët tu jemi të vetëdijshëm për njerëz në rrethin ton familjar, në rrethin ton të miqve, të njohurve, që kanë ndruar jetë nga Covidi dhe kurse janë regjistruar së tillë. Dhe mos më thuaj jo. Mos më thuaj jo. Ky është fakt. Shifrat tona zyrtare nuk janë sakta. Zonja Kurremadhe, kryetare e LSI-s, e refuzon mbajtjen e maskës. Mendoni që kjo është politikisht jo korrekte? Kujdesuni për veten tuaj. Mbani maskat, mbani distancën. Ruani sa është e mundur higjienën. Sepse në veçanti në kushtet ku jemi, ku qeveria nuk po kujdeset më për ju, duhet bëni 2 fish kujdes për veten tuaj, për të ruajtur veten tuaj, familjet tuaja, prindrit tuaj, të moshuarit dhe gjithë ata që janë më shumë të ekspozuar njerëzit nevojë. Duke kaluar tek politika, spektri i së cilës është shtuar me parti të reja të krijuara kohët e fundit, Basha u shpreh edhe një herë se për ata që duan të japin kontributin e tyre kundër Ramës në 25 prill, janë të pritur në kampin opozitar. Nuk ka parti të dalë nga Partia Demokratike. Ka parti të krijuara nga paniku i Edi Ramës. Partia Demokratike është e mbetet e hapur për çdo që do të jap kontributin e tij apo të saj në të paevitueshme në 25 prillit, që është largimi i të keqes dhe nisja e ndryshimit. Nuk mund të nisë ndryshimi pa u larguar e keqja.
Pyetje se si do të garojë opozita në zgjedhje, Basha ju përgjigj duke thënë se opozita pret përgjigjen e Komisionit të Venecias për ndryshimet në kodin zgjedhor, por shprehu se në çdo mënyrë Rama do të humbas. Ne do ta mposhtim Edi Ramën.